Në fakt, njeve ne jep shumë knatësi, shpesh marrim, është ai interesimi i fëmijëve, edhe kur ne e shohim se çfarë kontributi po japim në edukimin e nxënësave të vendit tonë, edhe në ngritjen e cilësisë së arsimit në vendin tonë, për shkak se e dim që shkollat tona nuk janë aq të pajisura me pajisje të reja, kështu që me këtë pjesë ku na e bëjmë shpërndarjen e këtyre robotave dhe me krejt këtë mënyrë se qysh organizohet gara me një form kreative, krejt kjo njeve në ep knatësi. Edhe janë shpesh ato komentet e nxënësve edhe të mentorave, ku komenti më i mirë që na e kemi dëgju ka qenë që është rrit disponimi i nxënësve në shkolla. E ku ka më mirë se kur nxënësit shkojnë me qef në shkollë, e krejt ajo i bën që ata me qenë të lumtur edhe në njëjtën kohë me knatësi, me pas kuriozitet për më mësu gjana të reja.